U që babi shkoj në shpi, unë shkova në dhomë edhe a i erdhë me tha nesër stu me të pama në qëtë shpi. Unë i thashtë mu veç zoti mundet me mda prej vlau tanë, tani a i hini në dhomë më kapi për fyti me gjujke her në krevet her shkallëve të poshtë. Mirë mbrëma, nëse ka mundësi anonim ju lutem. E di që shumica e njerëzve kanë me ofendu, po s'ka lidhje thjesht ke mirë apo keq pres këshilla nga ju. Jam një femër e martuar dhe jam 26 vjeqare, para 2 viteve gjysmë kam qenë me burr jashtëzakonisht mirë, por në mes na hyri vllau I burrit, Kunati, ai me sy nuk kishë qef me na pa. U kanë I martun 3 herë po I ndarë, e ka një djalë jeton jashtë Kosovës sa herë vike në pushim me gjujke me fjalë me thojke, mos me makqyr vllaun unë ja bi tjetrën në shpi. Po se kisha gajle fort ja lasha në të vetën edhe qëtë herën e fundit kur erdhë veç mbi kryem rike, qëtë natë ma marke burin dalshin deri në 2-3 të natës nuk vishin. E thirësha burin se kisha qef me pas në shpi jo me mdal natën, edhe ai Kunati u bojke nervoz që e thirësha burin, e ky buri jemi urt nuk bojke za I më thojke gjithqka deri dikur ma qiti guen edhe mu. Ma thiri baben I tha babes të më qika jotës ka mu kanë me vlatemin, babi jemi tha që gruja lëshohet veç për moral edhe për hajni për tjetër se njo. A I tha jo se veç po e thirë vlaun në telefon, shumë gjeloze dhe s'puna len rahat kur po dalim natën, e qesi sene. Babi jem tha unë s'kom ardh me marë, nëse qika jem ka problem me burr le të kalzon, po burri thoj ke jo na s'kem problem edhe ma shumë nuk folke. U që babi shkoj në shpi, unë shkova në dhomë edhe a I erdh me tha nesër stu me të pama në qëtë shpi. Unë I thasht mu veç zoti mundet me mda prej vlau tanë. Tani a I hini në dhomë më kapi për fyti me gjujke her në krevet her shkallëve të poshtë. Tani burri e me kapi tha mos im shëgrus të huj edhe burri me kapi me shtini në kerë, edhe tuj ardhë për shpi më tha, ngo gruja jem po të qoj të baba jot po tha unë smuj munda prej teje se të du, po deri të gjaj zgjidhje ri të baba. Tasht pun jam të baba e kom shku të mjeku se më vike me vjellë e isha 7 zan I kisha 3 mujë. Unë I kom thonë burit tem nëse do me kanë me familje tande, pse jam unë 7 zan e riz vetë, stu me të nda prej familjes, po ai po këm ngull me kanë me mu e me fmise. Kur ka një kakaj. Kom bobe që nashta nesër jam me burë temi nuk muj me ishku Kunatit në shpi, me sy stu me pa, shumë po e urej, po nashta prap hatri burit duhet me përbi gjithqka ama me zemër nuk isha shku kur. Ju lutem ma jepni ndonjë këshill dhe më ndihmoni si të përballem me këtë problem.